te fëmija, te shpia, ma shumë te shpia. Që në arë, në arë? Një në tjerë me shpia. Ish, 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 Dhe që shpinë e botë, si e vërëni. Ishte të Ish jam kom për zotë, po më moj. Po, kush po mundet, po më binë, ish që. Se s'ka kush kishte i sëmut edhe ky, mirë. Unë që 8 vjetë që shto jam. Asë vjetë për shasë. Gjumi nuk e kam bo, e pështejet në për kërveti, nuk mujsha së më ra, se të isha së pa së mërë. Burrë se kom pas, 8 vjetë në anë, shkoj ke janë, në Sloveni 3 vjetë, u shtadi vjet, gati 2 vite në Gjermani, veç në ma shumë kom nejtë këtë me fëmi. Po më nejtë një rati, e shumë i kanë më popullit. Shumë, shumë i kanë. Sa këtyne m'jau lanë një risk shpi. Abedin Maxharraj, fshati Sudenicë, afër Banjës këtu. Mas pari, unë kisha folë që jemi tre anëtarë, jenë të kushtet dhe gjendja është shumë e rëndë. Unë jetoj me, me qit vlla, kjo është vlla, është i smut që 30 vite. Edhe nona është pak pas qef, edhe ajo në kohë për shpinje, për zemre, edhe po, tash që edhe që o plak pak, apo din edhe nuk po, po nuk po din çka po fol din kështu, në gjendja saj edhe për për më shnis nuk është mirë. Po jenë kush goxha shumë trauma. Po nevoja ma e madhe është që dikush që mundet, që ka mundësi, na kemi nevojë për qëtë shpi. Kjo shpi, më thonë, kjo është e ndërtu me dy here. Që kjo shpi, kjo shpi nuk ka asnjë sto, vetëm një ka në qash atje. Më thonë, kjo totalisht është shkatrume. Për shembull që aty ku i ul ti në pjesën e ne, do më thonë krejt është me bo me gropa gropa, se si edhe ne, do më thonë më pas dridhe tokës, kjo i ka lëzit në dhe luhatën kësaj. Ata që kanë mundësi, në shoqata dikush që ka mundësi, unë i kisha thonë që më marrë unë në shtëpi dikush ata që kanë mundësi, si pas mundësisë tyne. Unë nevoja më e madhe është të shtëpia. Nevoja është më e madhe të shtëpia. Valla vështirë shumë, vështirë shumë. Vështirë për shembull si me vlla për shembull që kur që s'di sa vjet për shembull, kjo është me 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 meta mendore. Është me me meta mendore. Që të vjet. Ky është Mjekën e shtetë të më këshire, i pancën të tina jam unë, mjekën e shtetë. Por në të në mu se pancën të tina mjekën e po. shtetë. Është shumë, shumë, shumë është e rëndë, shumë, sidomos për shembull, vlla për shembull, ky për shembull, i don barnat të vazhdueshme. Një, dy, tri ditë, tri, katër ditë për shembull i argjitën këtina, edhe për nonën do të me kujdes shumë për ta, se nona për shembull të se si herë që është të plak, apo din, edhe pe pleqnisë është edhe në, dhe në, në dhe në, kemi marrë në qatë ditë sajna, apo din, më thonë që e ke pasë kur fëmija i vogël, që do të më kujdes, unë po do të po më kujdes në qatë mënyrë, do të po të katar ka dale, me kap nonën për dore, po do të shumë më vo për nonën. Mu po nuk po po punoj, ka pa aty ku po moj. Ku po moj, mundësia për shembull, kush më thirr, unë pse jo shkoj dikun punoj. Edhe ma shumë të mërzit, na, se më pa qef, po i ma lupë, edhe dhomën e nonën, një gjëna për i tyne. Një gjëna për nonën, se është pa qef, është edhe nonën në terapi, që ka kom dorë të një morë, blo, dy këmi dhe, po. hopat. Ja, bli. S'me bli, se gjëna. Kisha e pi jetën, po do. Si është i smut për i njohë edhe kë, pa qef. Që që 13 vjetë edhe kjo është e pa qef. E baba se më ka dera më të parhirë, edhe ai ka monu për shpi më maru, po desha më të parhirë, për pak. Edhe po përdhë me shpi, sa ato të në gjallë. Si po, këtë sa të në gjallë, gjallë, e shpi kishtë është. Kur po fryn kjo erë për shembull të yeah. si si një stër për shembull ditë që është një erë shumë e madhe, po po detyrohem ja nxon derën edhe motrës. Gjëra. Motrës, po detyrohem ja nxon derën puna që mos po na nxon po tutëm për funi. Se kjo këtë fryn njëra, këtë më këtë dritën zit në atë vu, po Veç një shtëpi ka marrë, se ka marrë, veç një shtëpi ka shpije, marrë shpije. Motrës. Po, dhe na. Që për shembull në kjo, krejt kjo pjesë për shembull pikë, që është që, që është që. Tash që ku jemi na që tu tash, pe shihni edhe ju, që krejt gropë është, në është në në me Kjo për punë ka zall, ti. Se, se kjo është e shtrume veç me zall. Kjo pjesë dhe më krejt, e shtrume me zall, po shihni edhe vetë krejt gropë është këtu. Edhe këta është këtë pjesa tjetër këtu, kjo dhoma tjetër, kjo dhoma, që është pe shihni edhe vetë, edhe këtu ka nisë më mor vlla, ka më nisë krejt, Edhe këtu edhe shumë keq është. Kjo është dhomë shumë e ftohtë. Te tepër këtu që është shtëpi shumë e ftohtë. Tepër. Shumë keq.